Atëherë, shikues të nderuar, këtu pranë meje është edhe një këngëtare tjetër e cila edhe sot mori dhe një çmim, është kjo Valentina Ajdari dhe kjo është ajo çfarë fitoi. Valentina, si po ndihesh? Mirë, shumë kemi kalu sonte, shumë mirë po ndina. Urime dhe shumë përgëzime për çmimin, e ke merituar në realitet. Çfarë do thuash për të gjithë ata pjesëmarrës që nuk i buzëqeshi fatin ndoshta të marrin ndonjë çmim? Mirë shumë të gjithë kanë qenë, na e kemi qenë atë nalt, si cili këngëtar që këndoj kje adin, na kemi balzu e shumë mirë. Qëfar emocione ke pas? Në gjatë, qëfare, kur kum kënu, a... Gjatë këndimit tënë? A, emocioni, ja, unë interpretimin, unë gjithë, sa herë që këndoj, ta manhin, tripa, edhe nuk isha asë kamerat, asë kur gjo, para me ndoj vetin thjesht, adin ta manhin, tripa, ndëgjoj tekstin e kënoj me zemër. Do t'jap kura kyçmim që të vazhdojsh edhe më tutje? Me tutje? Do më thënë që të mos ndajsh, të vazhdojsh të mirë, sepse ja vlen. Po, pa tjetër, pa tjetër. Atëherë, faleminderit shumë, të urojmë edhe shumë sukses edhe në të ardhmen. Faleminderit shumë për juve, ZICO TV, faleminderit shumë, dhe ju përshëndes të gjithve. Faleminderit. Jemi këtu edhe me fituesin e dy çmimeve për natën finale të Çelësit Muzikor 2009. Bertani. Mirë mbrëma. Bertani, ka ndonjë cilë çmime i fitove sonte? Kantautor dhe çmimi publikut, më vjen mirë, jam i kënaqur. Më pëlqe atmosfera, më pëlqe organizimi, ZICO TV çdoherë domethënë na ka befasu me organizimet e ti. Kalum shumë mirë dhe jam i kënaqur shumë. A ke pritë edhe një çmim tjetër? Jo, mora unë pritë vetëm një, po dy erdhen, kështë që të tamam bolë. Të mirë sa ardhur ajo. Super. Okej, Bertan, faleminderit shumë që ke gjithë ko për neve, të përshëndesim. Faleminderit edhe juve, ZICO TV jeni më të mirë mua. Dhe Jeta Faqulli, e cila sonte mori dhe një qim, urime Jeta për këtë. Faleminderit. Si për ndihesh pasit që u shpërbleve me një qim? Shumë mirë, ndihem e vlerësuar, sigurisht. Jeta shumë e shpejtë që ku e së ndëruar, se dhe me thënë edhe gjatë kohës, premtoj që do të bëj një intervjis me fustanën e saj elegant dhe të mrekulueshëm, po ja që shpejtë u ndrua dhe u këthyja në rutinën. Më falë, po do të më kishe thëmë, unë jam gati që ta vesh për sëri. Sprish, unë sigurisht që Jeta duket bukur edhe kështu. Në regull, Jeta, qëfar të tëtë për ty këtë qmim? Për mua këtë qmim është shumë i rëndësishëm, sepse besë interpretuesja më e mirë, do të thotë që kam qënë shumë skenë, kam interpretuar shumë mirë këngën, edhe normal që... Do të ndalësh sigurisht që do të vazhdojsh edhe më tutje? Sigurisht, do të vazhdoj gjithmonë në festivale, edhe me klipet e reja, me evenimente të ndryshme, normal. Atëherë, Jeta, urime shumë për çmimin dhe shpresojmë edhe shumë çmime në të ardhmen tënde. Faleminderit shumë. Faleminderit, mirë takofshi. Atëherë, miq të televizionit ZICO, këtu pranë meje është edhe Leo, i cili sot mori një çmim. Cili është ai çmim, Leo? Spaj desha që përshëndes televizionin ZICO që jeni edhe në Zvicër keni qenë bashkë me neve, po ashtu edhe këtu e ka marrë çmimin, dhe me thënë në Zvicër e ka marrë çmimin best male dhe vendin e tretë, ndërsa nësë e ka marrë çmimin best male, faleminderit. Qëfar dhe thëtë për ty këtë çmim? Po, këtë çmim për mua është një të jesh i klasifikuar dhe me thënë në të gjithë këngëtarët që janë yjet shqiptarë, kjo për mua është shumë, është një hapje rrugës të cilën unë e kam ndëruar gjithmonë. Leo, qëfar presim nga ti në të ardhëm, pasi që more një qmim në këtë festival shumë të madhë organizuan nga ZICO TV, Çelësi Muzikor 2009? Po kështu pra, Leo ka përfunduar albumin, Leo ka përfunduar 3 videoklipe, po ashtu të ta përfundoj videoklimin e fundit i cili do të realizohet këtë muj, dhe prej Leos do të prit një gjithmonë, do të punoj, sa do të kemë sukses, do të munona pa tjetër për ju. Ale Leo, faleminderit shumë që gjete kohë me bëj intervistë për emisionin Zhurma dhe për televizionin ZICO TV. Çfarë do t'i thojë të gjithë shikuesve që në këto çaste janë duke ndjekur? Apo më mirë themi gjithë adhuruesve tu? Adhuruesët e mi të cilët kanë nisë të fitoj këtu në Kosovë, po ashtu edhe në Evropë, gjithmonë do të punoj për ta, do të këndoj për ta, do të mundona ta sjellin një risi e cila ka munguar në trek për muzikë, një risi të cilën e mendoj që do ta realizoj shumë shpejt. Ke pritur çmimin best male sonte? Jo, të thëmë të vërtetën, për mu ka qenë me rëndësi të jemi klasifikuar, ndërsa çmim nuk kam prit, si çdo këngëtar e prit çmimin me emocione, kur më kanë thënë best male, për mu është një kënaqësi, pse jam rregulluar vetë, jam drejt vetë, gabon është e janë frizura, është e imja. Së të rëmë vetën mashkullin me bukurin atës sëtë, me qënë se more çmimin best male? Kër shovan
të thëmë drejten, kër shkova në toalet edhe u shikova në pasqyre, thashe, a unë, thashe, jam ajtukria, ka pas shumë djenë bukur, po, Joria më ka zgjall mua dhe faleminderit shumë. Ka shumë sukses në tamën. Faleminderit shumë e përshëndes televizionin ZICO dhe best. Faleminderit shumë. Part emisionit Gjurma, këtu pranë me është edhe një fitues tjetër i natës e sot, me është kjo Bekim Recepi, cilin qmi fitove? Njerë, mirësi u gjej. Qmim kam fitu për aqitja më e mirë skenike. Qfar do të thot për ty këtë qmim? Për mu do të thot diçka e madhe, sepse ishte era e parë që merja pjesë në një festival të tilë në barkomtar, te jeti knaqëm. E ke pritur këtë qmim? Jo, të sem drejten, si ishme rëndësi pjesë marja, a jo më bënd të ndjemëm. Sa kështë qmim të ka dhenë edhe kurajo për të vazhduar edhe më tutja, apo jo? Gjithë se si. Atër, qëfar mund të thuash për gjithë shkues televizionit ZICO edhe njëkosisht për gjitha ta konkurent që ishin sonte me ne? Për gjitha ta konkurent dhe gjithë këtë organizim, dhe që është organizun nga vetë TV ZICO, unë i falemderon shumë, dhe thët që na jep mundësin që unë përderi sa faktikisht vetë vetën e që e si një artist të ri, na jep mundësin që të prezentojmë këngët tona, që të paraqitemi në skenë, dhe në përmedjat të kosovare. Shumë, shumë ju falenderohem. Atëherë urime dhe shumë suksese, shpresojmë që edhe shumimet të tjera. Falenderit edhe juve. Atëherë miq të emisionit Gjurma dhe gjithë ju shikues të televizionit ZICO. Ne jemi ullurën dhe kolegja ime Dona këtu në Bi, në skenën ku kënduan shumë yje dhe shumë pjesëmarrës, shumë konkurrentë, shumë mysafirë të natës e sotme. E Don, para se vazhdo me mbylljen, a e lot? Shumë, po besë që ja ka vlejt, pasi gjithë qka ka shku në regullë, se u kon pak stres, festivalit drejt për drejt, u kon stres, po ka shku gjithë qka në regullë dhe jëmë shumë e knoqër, ti a e lodhë? Jëmë lodhë, po sa do pak, kurajo shumë e madhe edhe për me punu për një televizion t'il, o shumë e mirë, kështu që kitë lodhjën e kemi largu, u shpagu edhe kemi largu me knacin që e kemi bo këto. Granit më sarëj me përmena dhe qka e dukë shumë bukur sonte, ke shkëllqy. Falënderit shumë, po asë se nuk isha mujtë më dukë mirë, ose me shkëllqy pranë mikrofonit edhe me pamje, pa afërsin e donës që dukë shumë mirë sonte. Atëherë, këtu i vje dhe fundi emisionit të sëtëm, shpresojmë që gjithë shikuesit jenë do të knasjun edhe ju ka pëlqyja e qëfar kemi përgatit sonte. Gjithë se më starojmë pa përshëndet edhe kamermanin, Beratin, falem deri qëmë që ka gjithë ko shumë edhe ullo dhe dhaj bashkë me neve. Dhe që ka qenë lëvizje të shumë të bashkë me ne, sa lartë, sa poshtë, dhe më donë me i realizu gjitha intervista që më smilonë këngëtarë të pa i martë të gjithë në intervista. Po, mund i shpaguët se gjithmonë, Berat, kësë ki. E në shikojë së ndëruar që jemi në emisionin ardhëshëm Gjurma në ZICO TV. Atër, natën e mirë dhe nga Garanitje dhe ju rëjtë gjithë të mirë dhe qëndroni me ZICO TV sepse javlen me melodine përjetësis dhe me emisioni, sigurisht javën tjetër, emisionin Gjurma.